Ish-kryeministri Sali Berisha fton qytetarët jo vetëm të djathtë, por edhe të majtë të bashkohen në protestën e së shtunës kundër keqeverisjes Rama. Ftoj çdo shqiptar, demokrat e demokrat, qytetar pa parti, antar të partive tjera politike opozitare, por dhe socialist qoftë, që janë shumë afër me ne sa me sekner lindjes, të bashkojmë për kauzën tonë të drejtë nesër dhe të çelim me atë protest një lëvizje të fuqishme që ka synim madhor për mbysjen e këtij regjimi anti-shqiptar. Ish-kryeministri Berisha tha se në protest do të lançohet moto e opozitës si kundër alternativës saj, por nuk dha detaje se cili do të jetë skenari i protestës. Detyrat janë të ndara. Unë kam fjalimin, bashkëpunëtorët mi kanë skenarin, të tjerë kanë hymnin dhe kështu me radhë. Mos u hy tani në kompetencat të tjerëve, po do ketë risira nga të gjitha aspektet. Berisha tha se pjesë e protestës mund të bënë edhe deputet që janë kundër ti, përveç Lulzim Bashës. Të gjithë mund të vinë përveç Lulzim Bashës, i cili do të sqaroj akuzën e të mërshme që ka. Mendoj se është shumë i detyruar të zbarë, të ketë burëri, të tregoj edhe në qofë se i takon me hybrena, ose të shpalet, e kam thënë dhe njëherë, i penduri drejtësis dhe fiton letësira. Një ditë para protestës, Berisha tha se kozgjatja e saj do të përcaktohet nga sovrani dhe jo nga uniformat blu, të cilve i bëri apel të mos provokojnë protestuesit. Policia në interes e saj më të mirë të mos bëhet mercenare e Edi Ramës. Te i them policisë, ka kushtetut, protestuesit janë fuqia absolute morale e vendit, mjeraj që i prek.